Jemi me zotin Fredi Balaj, si përmarës dhe në profesion inxhinier, autor librash dhe autor i një patente të rëndësishme në Bergamo. Ndërkohë, zoti Balaj, ju jeni prononcuar shpesh në media mbi fusha të ndryshme, si atë të sporteve, turizmit, historisë dhe gjuhësisë, me qëllim amplifikimin e vlerave kombëtare. Për rrjedhoj, keni themeluar edhe akademinë Rrënjët tona. Të shtyrë nga interesimi i lartë prej publikut, jemi të interesuar mbi mendimin tuaj lidhur me pandemin vdekje prurëse COVID-19. Ok, ju falenderoj që doni të meni dhe këtë mendimin tim. Shiko, gjatë kësaj kohë, me qenë se kemi dhe kohën me suficient, me bollëk të matë ashtë për të studuar, përveç këtyre gjërave që i kam pasion dhe që studuaj vazhdimisht për gjuhësin, për historinë, kam studuar me vëmendje të madhe dhe ecurinë dhe opinionet e njerëzve nga më kompetentët në botë për në lidhje me këtë virusin. Dhe, shiko, sidomos, kemi dhe ne, përveç se doktor Montanaro në Itali, doktoresa Gjizmondi, mendjen drituri në Itali, Vittorio Sgarbi, që japin opinionet e veta, që janë shumë interesante, duat të them dhe përshtypjen që më bëri dhe opinioni i mjekut Kakariqi, që edhe para dy ditësh në televizion, një mjek me shumë tituj, relativisht i kaluar në mosh, por më bëri përshtypje në saktësia e konstatimeve të tij. Dhe unë e besoj plotësisht atë konstatimin kryesor të tij që ky virus ka qarkulluar në Shqipëri në janar shkurt. Dhe jam i bindur në masën 99.99% që e kam kaluar dhe vetë këtë. E kam kaluar dhe vetë, ndoshta mund të jap dhe diçka nga eksperienca ime në këtë. E kalova unë, e kaloi dhe gjithë familja ime. Në muajin janar që Evropa atëherë nuk e dinte çfarë ishte ky, vetëm kishte dëgjuar për në Kinë. Njëherë duhet të them që si nisi kjo punë, kjo lahtari e madhe nisi nga disa video të kinezve që tregonin njerëz që duke ecur rrugës vinin dorë në gryke dhe këputeshin në vend sikur i kishte qelluar njëri me pushkë në sekond. Por duhet ta dim që edhe në qoftë se një njeri e qëllon me plumb, nuk besoj të desh, kemi parë filmime, nuk bjen atë farë njëra sikur është fulminuar në rufea. Të më shënë, ata në për video, duke e surugës, pa paloseshin, këputeshin në mes dhe edhe binin. Do në vë një pikpyetje të madhe mbi këto loj video të merruese, që gjithë opinionin botëror arriti të ngelet me sy hapur dhe me zëmër të dridhur që çfarë po ndodh. Ishin disa video të tila që i kaluan dritërimën gjithë botës. Dhe ndërko që këj virus doli dhja një specialiste e mjekësiste e klani, tha unë jam e bindur që kam kaluar në muajin dhjetor në Amerikë. Së shfarë që di që të ketë qenë. Si pas specialistve, do më thënë, ose të ambarojnë pak atë iden me që fa në todhi në Kinë. Kina, dollën këto video, nuk e di zyrtare apo private, dhe Kina izoloj qytetin e Wuhanit, por izoloj një qytet. Pekini është lirëshëm si kome se njënë të fose në të thonë italianë, në si kur asë gjë. Shanghai, po ashtu krye qendra industriale e Kinës është lirëshëm fare. A izoloj një qytet dhe si pas disa specialistve të ekonomisë, nga kjo të meri botës ranë shumë dhe aksionet e multinacionaleve të mëdha që janë që ndodhen prezente edhe në Kinë, dhe Kina mund të ketë përfituar në kjo situatë.
Gjithsesi, do të thënë, Kina i dha botës një eksperiencë të një izolimi, i dha një formulë të gatshme, të një tmerri shumë të madh dhe të një izolimi të menjëhershëm dhe të hekurt. Ndërkohë që ajo një qytet e kishte. Pra, kjo erdhi si një formule gatshme në Evropë, ndoshta më tej në Angli, në Amerikë, dhe u zbatua. Deri këtu, unë do të them, s'kam asgjë kundra, kushdo që të ishte, kushdo se cila qeveri të ishte, këtë gjë do të bënte, sepse në momentin që shfaqen ato ashtu, rregulli që njihet dhe vetë specialistët tanë, ata infektologë që dalin, e thonë atë, mbylluni në shtëpi, lani duart këtë kanë si primare. Por, dalin dhe disa statistika të tjera. Për shembull, është doktoresha Gjizmondo në Itali, doktor Montanari, që thonë në Itali, normalisht, do të thonë mesatarisht, ndrojnë jetë rreth 650.000 persona në vit. Kuptohet, do të thonë dhe Italia dhe Spanja e kanë moshën mesatare më të lartë, duhet jetë ndër më të lartat në Evropë, dhe kjo mund të jetë një nga shkaqet pse janë goditur relativisht më rënd se sa të tjerat. Por do të thosh edhe këtë, se në grip i zakonshëm, siç flasin këta mjek, ju referojmë këtyre mjekve, në grip i zakonshëm, tre vitet e fundit, thot një mjek italian, kanë ndruar jetë rreth 60.000 persona, që i bje 20.000 në vit, në gripi normal, i zakonshëm. Dhe në njerë bëhet dhe në një nga tres që ka vdekur nga virusi, apo ka qenë me virus, e një person nuk këtë pasur 7 sëmundje në trup, tensioni lartë, obezitet, ka kaluar 10 para infrakte, është bërgati, është 95 vjeç, njëri është me kancer, njëri është me Alzheimer, njëri... Dhe i kap dhe ky virusi që ju jep ndoshta atë kolpo di gracia që kur thon ata, por qëllon që ndodh dhe ky lloj kombinacioni që ndodh shpesh, sepse shumica atyre që kanë përqindja më e madhe, atyre që kanë humbur jetën, ka qenë një moshë relativisht e thyer e madhe. Por të themi këtë, po të bëhet krahasimi dhe me gripin normal, pra ka qenë shifrat nuk e kanë arritur akoma atë të gripit normal. Kurse në Shqipëri thuhet që ka patur humbje jete në muajin janar shkurt, por nuk dihen sepse kanë qenë normale edhe në vendin ton humbasin jetën çdo muaj një numër i caktuar personash. Por çfarë më bën përshtypje në këtë mes? Më bën përshtypje Suedia, që e ka lënë komplet të lirë dhe nuk ka cenuar pothuajse asgjë. Do me thënë, jeta vazhdon në gjithë kompleksitetin e vetë, me përjashtim të turistve që nuk shkojnë më në Suedi, sepse janë të blokuar në vëndet përkace. Kurse dhe Holanda, po ashtu Holanda dhe Tokyo, si që flitet, kanë në dhënca udhëzime mbi prostitucionin që kanë të zhvilluar ata. Kurse dhe Austria është duke e liruar këtë gjë, dhe bëre këtë gjë që Kina tani i lau duart në kjo gjë dhe është komplet në rregull, s'ka më probleme. Kurse gjithë pjesa tjetër e botës ka kaluar në një recesion të tmerrshëm. Duke qenë se sipas specialistëve, një pjesë e mirë e personave e kalojnë pa ndjer fare këtë. Do të thënë, një njeri normal e kështu e kalojnë pa ndjer. Një pjesë tjetër e kalojnë më rënd, edhe një pjesë tjetër pasaj që thash kanë shumë komplikacione e kalojnë, do të thënë, në gjendje të rrezikshme. Por dua të citoj pak edhe
doktor Kakarishin që më bëri përshtypje një ditë shka veçantë që ai tha në qoftë se dha një shifër në përqindje, në qoftë se 60% e një popullsie infektohet në një virus, virusi zhduket. Pra, më kujtua dhe epidemia e madhe që ka rënë gjatë rrethimit të Trojës, të futemi pak në historik të tani të dalim në pak sekonda, murtaja e famshme që bëri namin tek rrethuesit, tek aket që kishin rrethuar Trojën, dhe po vdisnin njerëzit me tufa, dhe me thënë, edhe shkaku që bën sherr Akili me Agamemnoni. Dhe pastaj kjo iku si me magji, pushoj me njerë, ndoshta ka arritur kjo shifra 60% që thot i nderuari Zoti Kakariqi që kur infektohet 60% e popullsis, atëre virusi zhduket. Dhe në virusi kalon në habitatin e vetë natural që në këtë rast presupozohet të jetë lakurishi natës. Akoma nuk ka gjera shumë të qarta për këtë, akoma nuk ka fotografi të qarta për këtë gjë, me qëra fjera të fotografi do t'ju lutesh shumë të gjitha medjave tona, mos ta nxirin atë virusin e modeluar, se ai është një virus i modeluar, i bërë me programe kompjuterike, që del atje është si përbindesh, që del atje dhe ai bën një terror, më ka pjetur goca ime e vogël, 5 vjeçe, që çfarë është ajo atje, dhe ja kam shpjeguar si ka mundur. Nuk kemi pse ta japim aq terror që del ai si glob toksor, si toka, ashtu, sepse ai është një terror. Është një terror dhe do të thoja edhe këtë që ndikon dhe në uljen e imunitetit, sepse sipas doktor Montanarit, ai jep një shembull kur ka qenë vetë në Suedi, për koincidencë doli përsëri Suedia, ka qenë në Suedi kur ka qenë 24 vjeç dhe ka qenë në një repart onkologjik që kishin të gjithë pothuajse të njëjtën sëmundje, por një mjek i vjetër atje i tha, ata që kanë pacientët që kanë humor më të mirë, që kanë optimizëm, që janë më vivace, më kështu, që nuk janë pesimist, nuk janë të rënuar shpirtërisht, ata i mbijetojnë sëmundjes. Ata imuniteti i tyre rritet dhe lufton sëmundje. E njëta gjë vlen për çdo sëmundje në botë dhe vlen edhe për këtë. Plus që doktor Montanari thoshte edhe këto, vitamina D është e pasvëndësueshme, domethënë për imunitetin e trupit të njerëzit. Vitamina D do patjetër rreze dielli. Edhe njerëzit duhet të dalin të marrin rreze dielli, nëse ata s'mund të marrin këto, imuniteti i tyre ulet dhe shkon keq. Pra, plus doktor Montanari dhe unë nga eksperienca ime, dhe me dhe në tashi, i mëshoj shumë faktit që përveç vitaminës D, është e vitamina C. Është e jashtë zakonshme, indispensabile, thonë ata italianë, për imunitetin e trupit e njëriut. Vitamina C rritë imunitetin në mënyrë të jashtë zakonshme. Do thotë në njëri po limoni ande këte. Një kokë limon ka 50 mg vitamin C, kurse një kokër 500 mg shë e vitaminës C që shqitët, është sa për 10 kokra limoni. Unë ju rekomandoj, dhe nga biseda që ka me një mikun tim mjek në Itali prej disa vitesh, që jemi, këshu, kazualisht jemi bërë mishme atë, ka thënë që vitamina C nuk duhet ndarë të pak të 1 gram në ditë, mendoj që është shumë efikase në këto larjet e duarve me 10 ere, to, vitamina C është absolute. Me qëra fjela këtu të vitamina C, do t'ju bëja një pyetje, është pak e çuditshme kjo gjë, këtyre vëllezërve tanë të Profarmës që prodhojnë vitamin C, si ka mundësi që vitamina C e Profarmës është më e shtrenjtë nga vitamina C që vinë nga Amerika, nga Anglia, e tjera, tjera. Si ka mundësi? Po, prodhojmë vitamina C, është një formule a thjeshtë, acidi askorbik, që populli duhet a konsumohet, duhet marri 1 dhe në 2 gram në ditë pa tjetër. Po, pse duhet të dali kjo
me kosta më të lartë nga ajo që vin nga ana e anës. Madje ky mjeku më ka treguar edhe një diçka që më ka thënë, e ke vënë që epidemitë plasin gjithmonë në muajin janar shkurt dhe di pse, më ka thënë, sepse në fillim të janarit janë dy festa të rëndësishme, është një në fund të dhjetorit, do të thënë janë Krishtlindjet, është dhe festa e vitit të ri. Dhe njerëzit përreth 7 ditë ose 10 ditë hanë jashtë mase. Do të thënë, siç është tradita këtu në Shqipëri, hanë shumë mish dhe hanë dhe shumë ëmbëlsira. Këto gjëra e rrëzojnë imunitetin e trupit të njerëzit. Gjithmonë në mas dërmuese të rasteve, epidemit bjen në muajin janar shkurt, pikërisht për të arsye sepse bje imuniteti njëriu në janar nga këto dy festa. Ti u tregoj pak eksperiencën time që pata, sepse ndoshta dhe ju ndimon. Do të thënë, si simptoma të para ishin disa se kisha provuar në njerë, do më thënë, e kuptova që ishte një viroz, sepse pata një shqetësim të fytit, që shumë rallë mund të mëndodhë, një si bezdisje, si gricje të forta të fytit, dhe pasaj filloj të, pas disa ditësh, filloj të mëdhim të mushkria, brënda, dhe temperaturë. Dhe thash, o zoti madhë, qa pëndodhë? Se kishim ide në fare që mund ishte korona në Shqipëri, po temperaturë dhe më filloj një dhimbje e muskujve, të gjithë muskujt, që nga qafa nga maj e kokës dherë të majat e gishtrimet të këmës, më dhimni në muskujt gjithë trupi, thash, o zoti madhë, vetëm që kam një shpirt që nuk duat të pranoj kur disfatën të themi, dhe thosha, qa pëndodhë, qa është kjo virus që më bërë, dhe nësë kishtë e bërë vakit që unë mos të vija 3 ditë në punë në aktivitetin tim. Të shtunë të djelë të hëndë, do atën isha shtrirë, edhe u kuptua që ishte një virus, një gjithë dhe gripi, po e kuptua që ishte shumë agresive, ishte tepër agresive, ishte shumë virulent virusit. Atërë, nga ato njohurit që kisha për antiviralet që egzistojnë, antiviral kryesor, mendoj që janë dhe unë i përdora për ato një javë dhe në 10 dit i përdora, ishte udhra, qepa, kurkuma se shafran indien, e përzier me piper të zi, sepse ajo papi perinezin nuk asimilohet mirë nga trupi, dhe speci kuqë, dhe fruta perime sa në shumë, dhe qajra të ndryshëm. Këto bënë që përreth dy avësht të lirosha nga kjo viroza, por më ngeli një si cumbim në mushkri që e kuptova që ishte një si pulmonit të edhe prapë me inisiativën time, ndoshta nuk ju akë shiloj këtë gjepë, po i trekoj qa më ndodhi, mora një kurë antibiotik për një javë, me inisiativën time, dhe u lirova pasaj me shkoj shumë, por rrita dozën e vitamin C na 1 gram në dit, e qova 2 gram në dit. Pra ndaj, do më thënë, si konkluzion, si këshida, duke parë, thash, gjitha specialist botror e shqiptar, dhe më bëdhe qefi që pas kemi kaq shumë shqiptar në bot, në postet të tila që kërkojnë intelektual race të mirë filt, në gjithë, në Anglinë, në Amerikë, në Francë, në gjithë botën, kishim intelektual shqiptar të cilët u prononcuan aqë shumë në lidhe me këtë problem të vënditon. Por, ka një diçka, tani që doja sugjeroja modestisht qeverisë dhe kryeministrit ton, që deri tani them që u bëm me e mire mundshme, sepse e bëm ne, e ka bërë gjithë bota, ne ndoshta e bëm pak më të sforcuar, dhe se cili vënde bënde si pas specifika të veta. Por,
çdo gjë është dialektike, na mëson filozofia dhe ndryshojnë kurse. Tani vumre që ky virus nuk qen ka aq shumë vdekje prurë siç e thatë ju në fillim të intervistës. Do të thënë shumë njerëz e kalojnë mua që më zuri pak fort, mendoj se ishte një javë që unë nuk po abuzoja shumë e gjumi natën, nuk po flija, kisha një arsye, kisha më zuri gocën e vogël ky lloj gripi edhe në orën 2 të natës kisha për t'i bërë gjilpërën veja në spital, edhe më kalonte, më ikte gjithë nata, një javë e vurare që mu lodhë trupi shumë, do dhe në vatëm, do shta nuk do atë ju ha minuta me këto në qarë që më ndodhë mua, por është një gjë që javlen të dëgjuat në këtë situatë, sepse pasaj gjithë familja ime e kaloi këtë sëmur, po bënë pak më lehtë. Dhe pas e kam parë dhe familje të tjera në televizion që e kanë kaluar, tani që janë të pregatitur, do në që din, e kalon më letë, e kaloj e i doktor Brataj, e kalojnë shumë në për Evropë, dhe ka disa specifika që ashtu, jo duan pires, jo, plus që ka dhe disa gjera tjera që janë për të studuar në shkenca që një grup popullësie e kap më rënd, një grup popullësie nuk e kap. Ja dhe disa gjera këshu, ndoshta varen në traditat e të ushqyrit të një grupi, këto ngelen për të studiuar nga shkencëtarë tanë, nga shkencëtarë botërorë. Por thash, më bëjë qefi në mënyrë të veçantë që kishim një armat të tilë me intelektual të jash zakonshme, e që e bëri të ndjej, në bëri që Shqipëria të ndjej një Ombelico del Mondo, që tonë ata, kërtiza e botës, shumë interesante, dhe akoma më interesante është kjo, se në të dhënat që kam, brezi dytë, këta janë brezi i parë, të themi, që kanë shkuar në emigracion. Brezi dytë, fëmijët e këtyre janë akoma më ekselent, në për shkollëra, në për universitete, në për të gjitha, dhe më bëhet qefi kjo. Kjo të regon që jemi dikush, nuk jemi... si që në janë përpjekur të tjere të nese, mos të futemi në ato temata. Sigur filluat i bënit një sugjerim qeverizat i Balaj? Po, sëpse shpërndam një qik. Shiko, sugjerimi modest është kë. Me qënë se doktor Kakariqi thot që në momentin që infektojnë 60% e popullsis, virusi zhduket, nuk ekziston më. Kjo më duket një, më ka bërë përshtypje të veçantë këj fakt dhe këtu filloj të kuptoj dhe hapjen e Suedis, të Hollandës, të Austrisë, këtu ka një sens të gjërë kjo gjë. Një kjo, një arsye, e dyta, nuk qënë ka aqë vdekje prurës sa që na u paraqit në ato videot e Kinës që erdhen atere, që njëriu këpute në mes, si kur e godisë të rufea, dhe më thënë, nuk kemi parë më, përveç atyre videove të fillimit, nuk kemi parë më në gjithë Evropë, Amerikë, Anglinë, nuk kemi parë në një rast të tilë. Dhe treta, do më thënë, unë sugjeroj, dhe për të arsye, do më thënë, mora vesh këto hotelet në Vlora, ndër restorantet, Vlora qyteti i bekuar, do më thënë e kishin prenotime pa funde. Tani, jo prenotime, e gjerë, po tani kam filluar dhe kam pushuar në mas njerëzit nga puna i kanë lënë në mes të rrugës. Shumë e rëndë, vjen në balans disa gjera pase. Kur shikoj ata buqit që erdhin ato në kanal, s'kan si ti transportojnë, si ti sjellin, si ashtu një orar dhe në një, pasaj në një fix, vinë të ka polizik shu. Thash, sugjerimi im modet dhe dishtë e kërë, thash, deri tani kemi bërë më të mirën, sepse ashtu dhe ashtu ishte udhëzimi për gjithë botën, dhe ne ndoshta e bëmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Por, thash, duke përmëndur këto gjera që përmënda tani, një, unë sugjeroj që le të vëzhgojmë një javë, ja sugjeroj dhe Zotit Fevziu, që të ndjeki pak e curin e Suedis me njerëzit që kemi në Suedi,
si po ecën Suedia me këtë procedurë të vetën që s'ka ndryshuar asgjë. Si do eci Austria, si do eci Holanda, le të shikojmë këto për një javë. Në qoftë se atje nuk ndodh kataklizmoja, thënë, hajde ta hapim ne ta ashtu sepse edhe ne nuk i kemi këllqet e atyre që Italia hodhi 750 miliard tani në ndihmë të popullsisë të bizneseve, nuk e di çfarë shifra valojnë kështu. Do të thënë, ne, mua personalisht më dhëm zemra kur shikoj ato bujku që kanë ngritur duart lart dhe hedhin ato prodhimet në kanal, më dhëm zemra kur shikoj ata të papunët në Vlorë që ngelen rrugëve, hotelet që vihet kyçe që kanë për të paguar kreditra, kështu kanë ullojnë me dhjetra kontrata fantastike, po a kjo është diçka globale, por gjithsesi, unë mendoj këtë, le të studiojmë një javë, të studiojmë çfarë do ndodhë në Suedi, në ato, sepse nuk na kushton asgjë. I shikojmë, dhe pasaj, në qoftë se ajo del një eksperiencë e mirë, që unë jam i bindur që është e mirë, jam i bindur, duke patur parasysh ato që ta ai mjek me 5-6 tituj shkencor Kakariqi, them që ajo është mirë, dhe them që dhe kjo, duke qenë se virusi ka ekzistuar, jam i bindur, thash 99% që ka ekzistuar, janar, shkurt, mars, prill, thënë ajo pikun e vete ka bërë, dhe tani është në rënje në ikje, dhe hajde të ndimojmë me ajsa të gjithë janë vënë në vështirësi, që gjithë, komplet, nuk diskutojnë për vete, shikojnë për gjithësi, do me thënë në vëndin tonë, në poplin tonë, them, të studiojmë ata qëfarë thonë, si do kalojnë, dhe ajde që në ndoj të lirojmë dhe ne, do thënë, këtë kësha mendime. Dhe pas taj shpresojmë që në muajin maj njerëzit ju sugjeroj pasaj të gjithë që nga unë i pari që të bëhemi në qikë se do hapet Italia, Greqia, Turqia, do hapet, nuk diskutë. Ato plane që këshim bërë për t'i kaluar pushimet jashtë, ajde t'i kalojmë në vëndin tonë. Më thënë, nuk diskutohet, unë për vete do të shkoj atje në Vlorë, plus që kam dhe një eksperiencë që e di shumë mirë, më shumë bindur, kam qenë me gjendje gripale në sezon provimesh në Tiranë, kam shkuar në Vlorë, jam kredur njerë, si që temi në andej, në ujnë kristal atje, dhe si me magji të ikën në zhdolloj gripi, gjitha në uj me krip fantastik, me gjitha të element, në djeli, ikën avullohet, dhe e është një, dhe them, ajde të gjithë të ndimojmë njëri tjetërin, të blejmë produkte vëndase dhe të vemi në për hotele tona, në për plajët tona, e këshu me radhë. Me shënë se jemi, Zoti Balaj, që përmendimi keni për legalizimin e kanabisit? Shiko, mendoj se jemi vonë për këtë, duke parë që nga në Amerikë, disa shtete, Maqedonia që kemi këtu, Greqia, ca tjerë, Maqedonia llogaritë rreth 100 milion euro fitim vjetor nga ky kanabis, që aq i bie që të fitojë edhe Shqipëria. Po pse do t'i humbat shteti jon këto? E pse do bëjnë ato gjëra që kemi parë në televizion, që vënë atje për të marrë një shishe kaq, për ilaç, për çunin, për gocën, mezi ta kalojnë në dogan, lëri ato, po fitimi i shtetit ton 100 milion euro. Përse jo? Përse jo, s'ka asë një gjithë keqe, me ndërë. Mirë, falemderit shumë që pranuat këte intervist. Falemderit edhe juve.